Nuk kam më Shqipëria se ç'të ofroj. Gjanje deja vu, monotone, A, vestize e lodhshme. Në këtë kuptim po, në këtë kuptim kemi përsëritje skenarësh në kuptimin e asaj që mund të quhet kënaqësi profesionale. Bile kam bërë një shkrim parë ca kohësh ku pikërisht për këtë shqetësim që të duket se kotësia e punës që bën, kotësia e fjalës, sepse dhe njëkohësisht përsëritja, sepse përsëritja nuk është e bukur për edhe për gazetarin kur merret me një fenomen 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet. Ndryshe është kur një shoqëri ecën përpara, atëherë ti merresh me fenomene të reja, ndjek historinë, ke edhe kënaqësinë sepse je bër pjesë e këtij e ndryshimit në farë mënyrë me ato çka ke thënë apo çka ke bër. Në këtë kuptim Shqipëria është një kënet. Një kënet që kalbet që dekompozohet. Që kalbet. Ju e keni paraprirë edhe nuk do doja të flisja në refuzimin e statusit për se, sepse analiza tashmë është bërë dhe përgjigjësit janë të njohura. Po pak ditë përpara publikimit edhe të përgjigjes, ju kishit shkruar një editorial në të përditshmen Panorama, lidhur me mënyrën e qasjes ka shi burimit të këtij ngërçi. Duke filluar që nga çështja morale e nishpërau ju. Pra e keni te kaluar tashmë gjithë kalkulimet politike, lërat që bëhen në këtë rast dhe jeni ndalur tek çështja morale. Është streha e fundit ku mund të kërkohet zgjidhja për këtë situatë. Po, edhe së fundi kam shkruar diçka, pak a shumë thelbi ishte ky që në një situatë ku klasa politike nuk inspiron më asgjë besim tek njerëzit, për shkak sepse ajo ka humbur atë që quhet kredibiliteti moral, pikë së pari dhe kryesisht, atëherë gjithnjë më shumë marrin peshë lojrat me ndërkombëtarët, lojrat me mediat, do më thënë një realitet virtual që kryohet, sepse dhe njëkohësisht kjo shpjegon, si pas asaj që themun, edhe rolin edhe protagonizmi gjithnjë në rritjet ndërkombëtarëve në jetën tonë politike. Kriza morale, pa dyshim, është një krizë që është akumuluar tash 20 vjetë, është kriza e një klase politike që i ka hyrë politikës si biznes dhe jo si shërbim, dhe sigurisht këto biznese janë theluar, janë rënduar në farë mënyre, dhe akumulimi i gjithë këtyre, i gjithë kësaj problematike, i gjithë kësaj krize morale, pa dyshim që në farë mënyre duke mos gjetur rrug dalje, sepse unë kam qënë dhe mbetem nga ata që kam fajsuar të dy palet në këtë loj, të dy palet si krijus të sistemit korupcionit dhe si kalërus të këti sistemi. Pra, në këtë kuptim, unë mendoj që kjo e krijon kënetën, po njëkohësisht dhe krijon këtë loj ku merë kaqë shumë peshë, faktori ndërkombëtar, çfarë thanë ata, do i hymë në Europë, si kur problemi është a u pranojme apo s'pranojme në Europë. Problemi është që ne si shqiptar të jetojmë si Europian këtu, dhe ne dim që nuk jetojmë si Europian këtu, po jetojmë shumë keqë, me shumë pasigurira, me shumë probleme, me konfliktualitetin si kultur, me pasigurin e jetës ekonomike, me gjithë varësit, ashtu si kurse dhe ne si gazetarë, si që thosht edhe raporti fundit, jemi gjithmonë viktimat të politikës dhe të bizneseve, kuptonë, bëjmë autocenzur, e tjera, e tjera. Pra i gjitha kjo kryon një klim, jo të mirë. Dhe automatikisht legjitimon një faktor deus ex machina në këtë rast, sikur vjen nga qielli, sepse palët nuk janë të afta të përkalojnë krizën e besimit. Ju jeni referuar këtij me fjalën faktor ndërkombëtar dhe unë aty po referohem. Refuzimi i statusit në këtë çast, përmbajtja e progres raportit përse. Çfarë i bën palëve? I çon më tej në in extremis, në front të gjithnjë më të ashpra, apo mund të shërbejë ndoshta si faktori i fundit i cili do mund t'i afrojë? Kjo varet përsëri nga vullneti politik dhe nga, si më thënë, nga prirje që kanë palët. Pa dyshim, unë ndjohë me vëmëndje, i kam dëgjuar ndërkombëtarët, me vëmëndje këto ditë që kanë deklaruar mbi raportin, dhe ajo që ka lexohet sheshit në mendimin e tyre, edhe me gjuhë diplomatike të shprehur, po edhe për te diplomacisë, është fakti që përgjegjës kryesor për këtë është klasa politike me konfliktualitetin e vetë të vazhdueshëm, me bllokimin, pra me mungesën e dialogut e tjera e tjera. Tani, ajo që ka shofim nga ana tjetër, dhe
dhe thirrja që bëhet është thirrja që shikoheni këtë si një instrument, si një mundësi që ju jepet, pra për të bërë më shumë dialog, për të bërë më shumë ato që si keni bërë gjerë dje, për të zbutur konfliktualitetin e tjera e tjera. Ajo që shikojmë, reagimi është gjetja e armikut, gjetja e fajtorit, do hedhja e fajtorit tek tjetri, që është një kulturë e vjetër, kultura jonë enveriste, kush nuk është me mua është kundra meje, dhe që në një farë mënyre, pra e përdor edhe këtë raport si mjet për çarje, për çarje, për konflikt. Pra, të dyja janë pjesë e realitetit. Ajo që mua më shqetëson më shumë është kjo që përgjithsisht e mira, thon romakët, një thënie e vjetër, e mira nuk matet me mjetin, po matet me qëllimin. Çfarë qëllimi ke ti? Se ti mund të bësh një gjë që në duket e mirë. Mund të bësh dhe dialog, dhe dialogu mund duket i mirë. Apo mund të bësh Makiavelli preferohet më shumë për ne. Rëndësi ka sepse bën çfarë qëllimi ke. Edhe kjo Europa, Europa, qëllimi i Evropës. Është një gjë që a e ke apo nuk e ke qëllim vërtet? Apo qëllimin e ke ta përdorësh Evropën, ti përdorësh dhe këta ndërkombëtare, ti përdorësh dhe raportet, ti instrumentalizosh për pushtetin tënd. Edhe kur hyn në NATO e instrumentalizon, sikur e bëra unë i lërën, edhe kur të refuzojnë ata, e ka fajnë tjetri, ose e kundër ta, do më thënë, edhe aji që refuzon, e përdorë për të sulmuar ty, dhe asë njëra palë nuk shikon që është në qikë më largë, aji që ka pak sy për të parë më largë, e shikon qartazi që kjo, këto janë dy antët njëtës medalje, të dy palët në këtë konflikt. Dhe me qënë se jeni të këtë dy anët e një medalje, do më thënë, ju mendoni që ka sjellje të ngjashme të palve, pavarësisht se për strategji të ndryshme, ka shi raportit, ka shi faktorin ndërkombëtar, ka shi çështjes kombëtare, nëse mund ta quajmë integrimin si të tillë. Si e shpjegoni këtë ngjashmëri midis palve? Këtë lloj sjellje e cila nuk çedon nga istikami, mund të çedojnë element formës po vështirë të përmbajtjes. Po kjo unë, nëse do të hym thellë, sa më thellë kësaj, unë këtë e gjykoj si çështje kulture, kryesisht e konsideroj si trashëgimi i kulturës komuniste, ku çfarë ishte kultura komuniste, se është një gjë, diçka tepër e gjerë, po në qoftë se do ta sintetizonim me disa tipare kryesore kulturën komuniste, e para punës do të thoj atë që thash më parë, që kultura komuniste nuk e pranonte bashkëjetesën e të ndryshmeve, por nënkuptonte diktatin e atij që kishte pushtetin mbi gjithë të tjerët dhe përjashtimin e të tjerëve. Dhe në këtë kuptim, lufta për pushtet ishte luftë për gjithë pushtetshmëri, në një farë mënyrë që ishte kundërta e demokracisë. Ky është një tipar i kulturës enveriste. Tipari tjetër i lidhur me këtë ishte që në një farë mënyrë nuk kishte shtet të së drejtës, por kishte shtet ati që kishte pushtetin, të drejta ishte në dorë në ati që kishte pushtetin. Edhe kjo ka quar në luftën për të marë pushtetin, për të pasur të drejten, për të mbrojtur për gjithë abuzimet që kemë bërë. E dyta, një tipar tjetër kryesor është i lidhur përsëri me këtë, si faqe të një prizmi, është padyshim ajo që në qovë se ti nuk ishe pjesë e këti klanit që ka pushtetin, atëherë ti ishe jashtë, ti ishe janët e muar, ti ishe armiku i klasës, ti ishe armiku i Shqipërisë, ti ishe armiku im, etjera, etjera. Tani, kjo lloj mendësie është në një farë mënyrë është ndarë në dy pjesë. Dhe një tjetër tipar, përsëri, ka qenë ajo që kam trajtuar herë pas herë dhe një shkrim së fundi, që nuk ka pasur demokraci në këto strukturët pushtetit, po themi në partit, pra në partin komuniste, po ka pasur kult të diktatorit të cilit i nënshtroheshin gjithë. Dhe në dy partit tonë kryesore dhe në partit më të vogla, është përsëri kjo që babaj i masë, në tonë ti, dikton çdo gjë dhe që ndodhë kjo? Këtu pasaj të gjitha këto mund të ushtojmë dhe një tipar tjetër atë që do të quaja përpunimi emocionali njeriut i publikut, pra kjo ndarja në klanin, përkatësia në klan, adhurimi ndaj liderit dhe mos këndështimi i liderit edhe brënda partijës pa demokraci, qonë në një brainwash, në një larje trush, ku njeriut duhet ketë vetëm emocione, nuk mund të ketë arsye.
Pra, në qofë se unë kam një arsye tim të kundërt me x për x çështje brenda partisë, unë nuk e them dot këtë, sepse unë emocionalisht ndjehem keq sepse kam kundërshtuar të gjithë pushtetit. Dhe mund të vetë përjashtosh. Dhe mund të përjashtosh. Dhe të dy partit punojnë me këtë, po punove me këtë kulturë, po patë këtë kulturë në thelbin e gjithë komunikimit tënd brenda partisë dhe me tjetrin dhe me publikun, detyrimisht do vish tek konfliktualiteti, tek tendenca për të eliminuar tjetrin, jo për të bërë dialog me tjetrin. Dhe ky është problem shumë i madh, mendoj unë që dhe këtu mos harrojmë që e gjithë kjo lojë për pushtet është e kombinuar dhe me lojën për para, si thashë, sepse politika është bërë biznes, dhe kjo ndarje e fortë emocionale, interesash midis dy palëve është në kontradikt me gjithë atë që ka kërkohet. Dhe unë këtu kam pikpyetjen e madhe, domethënë pikpyetja ime e madhe është, a mund të flasim që kemi bërë një hap përpara, sigurisht që nuk bëjmë luftra, në kuptimin nuk marrim armët për të eliminuar tjetrin, s'përdoren burgje, dhe në këtë kuptim mund të thuash që kam bërë përpara. Po si psikologji, Vrasje simbolike jemi vrasës të tjetrit, nuk jemi dialogus me tjetrit. Por, ju e bëni këtë analizë, zoti Lobonja, dhe i referoheni dhe partijës që është në qeverisje dhe asaj që është në opozit. Ka një ndryshim të madhë këtu, ajo që është në qeverisje mendon që edhe me këtë sjellje ka marrë votën, tek e fundit është legjitime dhe mund të çojë deri në zgjedhjet e ardhshme këtë lloj sjellje. Opozita nga ana tjetër që pritet tjetër alternativa duket sikur mbledh më shumë vëmendje dhe tek ajo kërkohet një lloj katarsisi ose një lloj mundësie për të dalë nga ky lloj istikami. E shikoni edhe ju këtë gjë? Për shembull, shumë pyesin pse targetohet Partia Socialiste tashmë dhe kërkohet prej saj ndryshimi. Po, këtu mendoj unë që jemi në një rreth vicios nga i cili duhet në një mënyrë dali Partia Socialiste, po nuk e ka të lehtë dali. Rreth vicios është ky që Partia Socialiste mendon që nuk ka asnjë mjet tjetër, meqense përshkaqet ajo ia vesh krejtësisht majorancës. Unë mendoj që ka përgjegjësinë e vet, po në një farë mënyrë ai që ka pushtetin ka përgjegjësi më të madhe. Pra, meqense kush merr pushtetin në Shqipëri nuk bën dialog, bën dhun, bën manipulim votash, i bën gjitha këto. Atëherë, ulja në dialog është thjesht formale dhe mua më heq mjetin e fundit që kam. Dhe mjeti i fundit, cili është? Mjeti i fundit është bojkoti, mjeti i fundit është që t'ju ankohem ndërkombëtarve. Dhe këtu mendoj unë ka një mungesë të madhe për Partia Socialiste, që ka nga trashëgimia e skaluarës, që ka qenë në pushtet dhe ka humbur atë besimin për të mobilizuar njerëzit si duhet. Dhe në këtë kuptim, ajo thot, unë po hyra, unë jam i mundur në këtë lojë. Kështu që unë duhet bëj bojkotin, duhet bëj refuzimin. Duke bërë refuzimin, që të bëj atë që ndërkombëtarët të tërheqin vëmendjen se çfarë po ndodh këtu. Dhe është përqendruar e gjithë politika. Për të rritur këtë lloj vëmendje, në këtë lloj forme të paktën tek ndërkombëtarët. Tani ja ka dalë sigurisht, por duke mbajtur mbi vete një peshë shumë të madhe, në kuptimin që ndërkombëtarët, po të lexosh raportin, nuk e kursejnë, përkundrazi thonë që bojkoti i ke. Pra, këtu është çështja, a mund të gjenden mjete të tjera më pak radikale, po njëkohësisht më efikase dhe njëkohësisht më demokratike për të bërë refuzimin. Dhe unë mendoj që një mjet kryesor që nuk e ka pasur dot dhe si ka për socialiste është aftësia për të shkuar vërtet tek njerëzit. Për të prekur. Për të inspiruar dhe njëherë njerëzit, dhe këtë nuk e ka për arsyet e korrupsionit gjatë që ka pasur. Fakti që Edi Rama vetë ka qenë bashki deri dje, akuzat për korrupsion, Sali Berisha del thotë jeni parti e milionerëve, dalin gjitha dhe ka vetë shumë me atë vërteta këtu. Kjo, si të thuash, po të kishte avantajin që njerëzit do të besonin, dhe ndoshta me kalimin e kohës ajo këtë po pret, duke qenë në opozitë do rritet pak kënaqësia ndaj pushtetit që gjithnjë më tepër kontrollon Berisha dhe nesër pas nesër do mbështeten te kjo se s'ka gjë tjetër. Ajo ndoshta po pret këtë, por nga ana tjetër sikur të kishte pra mbështetje më të gjerë popullore, do mund mendoj që mundet të fare mirë dhe këto
edhe Tiranën supozojmë mund ta kishte fituar dhe do ishte një fitore mjaft për me mjaft presion pastaj për majorancën, por ajo mendon që nuk i ka këto dhe i mshton si thuan, i mshon asaj që krau tjetër e quan fitore në